Ligji shqiptar, ligji shqiptar, të lutem, ligji shqiptar, janë jep datë. Ligji shqiptar në mënyrë karagjioze, por në Shqipëri, po them, në mënyrë karagjioze, ka lejuar që po patjetër, patjetër që po, ka lejuar që edhe në vetting, edhe në këto që janë institucione personeli, që faktikisht ato vijnë me mbledhje të mbyllura, sepse diskutohen dosje, por përshtim kishte mbyllur, sigurisht që u hapën, ti shajm çan dath. Jo, jo, patjetër, patjetër janë mbyllur, çështë personeli më, pse del personeli në pazar. S'ka zyre personelin pazar, kërkun. Po flasin për drejtuese. Po prapo, edhe më mirë, konkurset ato shohun bënë, po jo, jo mbledhje çdo gjë. Por tem tjetër kjo. Në mënyrë karagjioze, prapo thosha, ligji shqiptar lejon disa organizata në emër të profesionalizmit. Pra OPDATI është një organ, është një nukël që presupozohet që sjell profesionist nga Amerika. Dhe jo ambasador që janë byla. Janë byka gjithë. S'mund ta pranoj këtë. Absolutisht po, byka janë. Po çfarë është, çfarë është sigurisht? Po nuk ka ndërtim të partive. Standardet e emrimit të një ambasadori nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Absolutisht, unë nuk e di këtë, s'ku nuk më intereson kjo gjë. Por që Joe Bideni ka thënë specifikisht jurikimin të mbledhja KLP-së në Shqipëri edhe këtë. Ka lidhje, ajo është gjëja, ajo është për të abuzuar në mbledhje se si është prej në ju. Tani, çështja është që, çështja është që ligji shqiptar, po, pa tjetër që është më, është përfaqësuesja më e lartë e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk i kanë thënë asaj shkodë mbledhja KLP-së. E ka pasur akti korrupsion në botë. Që kanë kushtuar. Po është politik, është spekulim më keq thënë. Po është politik, po sigurisht janë tre opsione. Po ne mund të tani sigurisht kontra edhe çaj, më fal. Po sa çish për Ballkanin. Po reformën këta, kjo që na trompeton. Jo, unë po them se ti po thosh nga buron. Një ark pesh që do të mos po aku sot. Po gabim, ka janë dy gjëra që ka zë ti. Po vetëm aku. Ne ta mbyllim ti në Chelsea tani. Është gjë tjetër kjo. Është gjë gjëshme. Jo, po prit pas domadë punën, se këto po na shesin ashtu si thuhet tash. Sigur kanë bënë amin.